Interesimi i ndërtimtarve Ferizajas për të bërë ndërtimet e larta po vije duke u rritur çdo ditë më shumë në komunën e Ferizajt. Drejtori për urbanizëm dhe mjedis në qeverinë lokale Lulzim Aliu pohon se ka një interesim mjaft të lartë atyre që duan të ndërtojnë për të pajisur me leje ndërtimore, por që shumë telashe urbanistike dhe mungesa e hartave zonale po e ngadalsojnë këtë proces. Ai potencon se janë dhënë vetëm 6 leje ndërtimore që nga muaji janar pikërisht për shkak të këtyre kufizimeve. Na pomunohëm, mës me dhonë leje, se kjo është kontrast, është në kontrashtim me ligjin, në të kuptimin nevoja që të rëtën ligjin. Ligjin thotë që për 45 dit do të me morë leje në ndërtimet. Do të me dhonë dhe qështë mund pajis. Po tash na, në vendat ku nuk i kena zgjedhë problemet. Na në puna me dhonë leje, për shumë në pjesën prej Mendoroko dhe rritë të Rubin Investi, nuk mund me dhonë leje sepse profili rrugë vë shumë ngushtë. A interesi janë shumë i madhë, interesimi janë shumë i madhë. Edhe ata tash po vim në konflikt me ato që mund është me dhonë edhe s'po jep. Mirë po, na do të me marrë vendime pak matrona. Aty ku s'munë të më dhonë, s'munë të më dhonë. Pikërish për shak, na pa miratu hartat zonale, në më pa definimin e sak të rrugve, të hapsirave të gjelëve të hapsirave të përbashkët, na nuk mujme procesu shumë. Ko kërkesa shumë loja, por nuk është dhe kufizume. Nuk mujna me ndalu që të tartë për me kërkesa për leja ndërtimur. Leja ndërtimin në Ferizaj është leja, është dikon nërë 6 erë. Ta është edhe me legalizim, edhe legalizimi është që me më shumë i vogël në 2 erë, me 3-4 për ndërtimi e të lartë, një erë për shtëpi, po është interese e asojna që është mendu, sigur është të ta që e kanë politin, që se po ku me qenë në kontrol, mu ditë ku qka është ndërtu, pa më vërstisht me leje ose pa leje, me posë në qëtë kontrol, për ndryshe, arka, sigur është ka më pasëru. Por në këtë gjendit ronë që është komuna, edhe këj bëgjet që vijet prej leje ndërtimit është i vogël. Veç kujdesit të shtuar që të mos jepen leje ndërtimore aty ku mund të ketë pak naqësi ose shkelje ligjore, komuna e Ferizajt këto ditë ka shtuar edhe kujdesin me vëzhgimet që po a bën lejeve ndërtimore të lëshuara më herët. Në një rast është pezulluar leja ndërtimore derisa të jepen sqarimet e nevojshme, kurse ka pasur edhe intervenime të vogla aty ku ka pasur mundësi. Po më rëndësi është shumë që drejtoria e urbanizmit dhe mjedisit ka qenë prej fillimit të kujdesshme. Nuk duhet me posë edhe këtë kujtes edhe dhe në opinion që kjo leje ndërtimet ose leje të ndërtimet nuk i për në njërë të palesme. E ko kujtese, na mund të bojmë gabime në procedura, mund të mos kemi pikresht tash duhet me thonë edhe për shakë të stafit, nuk kemi staf mjaftushëm me bo kontrolën e nështë detalët projekteve për të cilat në raset kur detalizohet mund të ketë vërejtje, po më rëndësi është që drejtëria e urbanizmet dhe mjedisit e ko kujtese. Dhe nëse paracitën të lashe, nëse ka vërejtje që duhet musanu, në prefillimit këmë konë që imi shumë të hopër dhe kam u pëzëllu si cila leje në të cilën mund të këtë të lashe, si cila leje e cila mund të jenë bënë gavime gjatë procedurave ose gjatë hartimit aty në projekteve dhe pa të lashe. Po kemi posë disa ankesat, disa lejeve të vjetra që janë dhonë edhe fatkesisht edhe ozimit administrative, i kanë leju disa zvrasira që po është dhe me intervenu. Janë disa raste, ka qenë një rast në rrugën në Sjetis e Diu, që është pak ma drastik, në që është doshë me intervenu, pak a shumë po ju me vozivit. Sepse investimet në këtë fazë kanë mëri shumë atë klarta sësa vlera e tokës dhe pasujet mund tjenë shumë atë loja me dënime sësa me mosa që mëna me morë në tashë. Jemi të vërtu me kujdes, po me gjithatë, e këmë thonë, e thamë dhe të thamë që theshë, së të më thonë që imit paka vushëm. Komuna e Ferizajt për herë të parë këto dit ka publikuar edhe listën e lejeve ndërtimore të lëshuara gjatë këti viti për të përmbushur obligimin ligjor që ka rreth transparencës. Mësohet se gjatë një viti mund të lëshohen nga 10 deri 15 leje të reja ndërtimore, të cilat mbushin edhe arkën e komunës me një shumë rreth 500.000 euro.